Në një moment të jetës tënde, atëherë kur të gjitha lulet po lulëzonin, biznesi po ecte mirë, kishe gjetur dashurinë e jetës, ndodh që nëna shtylla e jetës tënde sëmuret. Diagnoza është tumor. Ajo ka qenë një nga ditët e mia më të vështira. Në atë moment Alketa unë jam thyer si njeri. Mundova të gjej forcën brenda vetës. Kur mora vesh atë lajm, më kanë marrë në telefon ditën që unë do zbuloja gjinin e bebit, pasi prisja një fëmijë të dytë. Kur kam shkuar të nesërmen në spital dhe kam marrë përgjigjen e mamit, më thanë që mamaja jote është me tumor. Aty nuk di si jam ndjerë, u thyva si njeri. E ke parasysh Alketa kur jeta është e errët dhe bie automati, në atë gjendje jam ndjerë dhe unë. Si e gjeta të butonin që i solli dritat përsëri? E gjeta tek zemra ime, për të bëri fort, për t'i kthyer dashurinë mamit që më ka dhënë gjatë gjithë jetës, që më bëri djalin që jam sot. Po të mos ishte për mamin tim, mos do isha ky që jam sot. Mund të isha një inxhinier, një shofer kamioni, por ndoqa ëndrrën time. Nëse do t'i bëj një telefon nënës tani, çfarë do t'i thoja? Do të thoya që dua shumë. Po pse s'ja thua? Është forca ime, patjetër që mund t'ja them. Ti bëj një telefon mamit? Patjetër. Bëj një telefon me loudspeaker. Hej, Tuta. Doja të thoja. Faleminderit për gjithçka që ke bërë për mua. Je femra më e fortë në botë që kam njohur. Pa ty unë nuk do isha ky që jam sot. Të dua shumë, nanushi im. Nana është e detyruar t'i ndihmoj fëmijët dhe t'i japi rrugën që duan. Të dua shumë mamushi im. I e forca ime. I love you. Rafsh dhe mama. Rafsh, sukseset e ti. Subscribe në kanalin Klas Media në YouTube.